pasi jemi në javën e festës së flamurit, këtë herë qytetarët i kemi pyetur se cila këngë shqipe me motive patriotike ju pëlqen më shumë. Përgjigjet e tyre mund t'i ndiqni në vazhdim. A ngoni këngë patriotike? Gjitha këngë t'i ngoni, jo vetë patriotike. Masë të vishë të është festat. Po, shumë mirë ka qenë programet e mirë, kanë qenë muzikët mirë për qefë. Ok, cila këngë patriotike ju pëlqen më shumë? Po gjitha, pa marë për asyshë. Nuk e kina një flamurin, dhjet ato, jo. Dhjet ato për flamurin, që knojnë gjithë, vazhdojnë gjithë. Unë jam i knashë. A ngoni kuangë patriotike? Jo, fanë dhe. Po, dere dhe gënë? Dhe? Unë zdi Kosovarëshë, jem shqiptar. Që, okej, okay, asë mëmë kuangë patriotike të va? Për vendin? A, gjoj, po. Okej, okay, cila kuangë patriotike për qamas? Topa? Cëllën kohë nga preferën? Po. Sinan Hoxha, për shumë. Cëllën kohë? Rath Prezrejnë. Sinan Hoxha është i Shqipërisë, ova, pëse të gjohë si në... Pëse pindojnë? Po jo, është i Shqipërisë, do të thosh Kosovë, se do t'jesh patriot Kosovar. Jo, Golden G. Shqiptar. Falim derit. Falim derit. Thu një këngë mua nga Kosova, ta këthej borgjin të më. Jo, fol vetë është. Diçka për Mitrovicën, a? Diçka për... Po se di, las... Se kujtojnë emrat, ashtë i se keni emrat vështirë. A, Goldegji që... Goldegji. Po, jo. Ka pak. A, ngon kong patriotike? Po. Cilën kong e përqera shumë? Ilja Shashiri, kryesisht nga i. Okej, na i njojë? Yjet e Gjakoves, Lulja Koshares... Që shumëra? Te? Po. Cilën kong e përqera shumë? Nga da i stimi do. Ta në t'ingoj. Filir Shaqin, do shta, tjetë morsi. Okej, okay, te? Afrimo Qicin, tretë prizeni më shkoder. Ka një herë. Kush të pëlqen, cila kong të pëlqen ma shumë? Po ka shumë. Njohen e që ngojnë dhe ashtu që... Po se do mas shkur të feza dhe qaj kënën t'a shpedim, mas i përmena Mitrovicën edhe naj kujtuve do. Okay. Bo, e më trollt. Kore ngojnë ma shumë, cila kong të pëlqen? Konga Selman Katris. Jo, më zdim pa. Angon patriotike? Angon. Angon? Valla, qash... Valla, qash angon gjithë. Se unë e gjanë ka gjungë ka zdi. Cila kong pëlqen, ma patriotike? Valla, e ti qik me flok të gjata gjithë, kam qeshtë të mingu, që të krym koni ri. Kong, o, ju. Oj, po. Ju. Po, së di. Se s'gojnë. Po, e... Shqiptore, valla. Po, ngojnë a ka njerë, po, ju gjithë. Haj, cila kong pëlqen, ma shumë? Patriotika, kreshtat e Kosovës. Po, hëtë gojna. Cila kong pëlqenë ma shumë, që e mbojnë të. Hajde shahirë të cilën, hajde të shumë, hajde kong shahirë, jo, hajde tërë, hajde kong, hajde. Këtë gjallit të ma shumë për muzikë. A mbojnë të? Jo, unë mbojnë dhe e knojnë, nuk është problemi. Apo, a cilën kong e knojnë? Masë vishë për knojnë shë, e knojnë për qefi. Po, për qefin tem e knojnë kong në tajrë sinonit. Bashka ka qëllu kë shoki. Po, valoj. Për patriota, këjti në gojna edhe do të mi këndu për shdo herë. Faleminderit ashtu. Jo veç në këto ditët që i kemë. Jo, shdo herë ditë feste, po ata janë për gjithmonë, janë për jetëshëm. Mua. Angojnë? Po, po ngojnë. Cëllë akë angë për qa ma shumë? Shumë e përmenda? Po, shumë e përmenda, angojnë? I bishbroja më shumë ti. Po? Këtu kongë që janë të të krahinëve të më shumë. E rolë. Se? Veç kur do është na jera asë kështu. Veç për festa e patriota? Urna, veç për festa, jo. Veç për një studenit në kore, jo. Kur të lini muzike, nuk është që e jekë, ja, vëdin. Ane, cilak? Po kështu nuk më shkanë menja, që me ngu nëjnë, jo. Konga Esinan Hoxhës, aja... Hajre din Pasha. Hajre din